Për shëndetje të dashur miq, mirëse vini në analiz, ziftuarimi sotëm është analisti Aleksandr Čipa, të cilin e falenderoj që do të ndaj opinionet e ti me ne. Do të flasim sot për vizitën e kryer në fillim të djetorit nga presidenti i Këshillit Europian në Kinë. Zoti Aleksandr, ky ishte në fakt një, ishte një vizit e kryer pas 2 vjetë pandemie ndërko edhe vetë Shal Michel e kreu këtë vizit pas emrimit të t'i në këtë post të lartë dhe sigurisht që pati një vëmëndje të shtuar të të gjitha mediave ndërkomtare. Aji pati takime me presidentin e kinës Xi Jinping, me Kryeministrin Li Likëqiang dhe personalitetit të tjera të lartat të vëndit me të cilët të bisedoj njësër qështjes që është të përbashta. Por, kjo vizit e kreut të këshilit Europian në një situatë të ngarkuar geopolitike, si shihet në aspektin politik dhe diplomatik? Mendoj që është i blersuar, fakti që i ka kushtuar ka i shumë vëmëndje media ndërkomtare, jo vetëm ajo Europiane, por më gjerë në i perimetër geopolitik më të malë, e blerson këtë si një rëndësi që ka në dy kahet, në kahun e politikës diplomatike dhe në kahun e interesit strategjik dhe kryesisht ati ekonomik. Brendia ose agenda e bisedimeve të zhvilluara me presidentin kinez dhe me kërë ministrin e kinës, naturisht prekte këto fushat, cilat janë sot më të rëndësishme për shkak të kontekstit të kryuar në situatën ndërkomtare, në atë që që vetë a realin ndërkomtarë. Betë fjalë për një situatë e cila ka rritur ndjeshëm, zhbërjen e sistemeve të tradicionale të furnizimit të ekonomisë, ato që ndryshe që ënë zingjirët e furnizimit në hapsiren e trektisë botërore. Në të njëtën ko, duke se ka rekomposimet të hartës e investimeve politike dhe geopolitike në, hap, në hapsiren dërkomtare dhe në suazën e interesave ekonomike, brënda këti kontekstit kryuar, kuptohet që ndryshojnë edhe qasjet. Betë fjalë për ndryshimet cilat afrojnë fuqitë, në të njëjtën kohë krijojnë një ekuilibër të ri, tash i munguar ky si ekuilibër dhe në një lloj këndvështrimi i larg pamës bëjnë të mundur që kontinentet politike të ripozicionohen në varësi të kushteve, të konteksteve dhe faktorëve të cilët kanë ndryshuar, nuk janë ata më tradicionalët e para 10 viteve, por janë në një situatë kryekëputë të ndryshme dhe të rikompozuar endet në, në, si procesi pa përfunduar, pra që është vazhdojnë tjetë problematikë. Ndërko Kina është partnerja më e madhe trektare, bashkimit e Europian dhe bashkimi e Europian vazhdojnë që të mbetet partneri i dytë më i madhe trektar i Kinas. Dhe këtu ne mund të ndalemi edhe tek bisedimet që Shal Michel zhvilloj me kreministrin kinez Li Qiang, ku u fol për shtimin e bashkëpunimit, si që thate dhe ju tashmë flitet në një periud post-pandemike, kur për dy vjet po thuaj se ishin të ngrira të gjitha bashkëpunimet, pambashësisht se shkëmbimet rektare kanë vazhduar, por gjithsesi në mediat të ndërkomtare këlloj mardhenje, midis bashkimit e Europian dhe Kinës, her pas here konsiderojë dhe si rivalitet apo konkurencë. Po, është, nuk është perceptim, është një përvoj dhe historie njërë e mardhenjeve diplomatike që ka... Evropa në mënyrë të veçantë me dy fuqitë më të rëndësishme botërore, përkatësisht Shtetbashkuria e të Amerikës dhe, dhe Kina, Evropa është treguar e kujdesshme për të ruajtur një ekuilibër të interesit reciprok, por edhe të mos evidentimit si një faktor ndërhyrës në politikat e mbydhë globale. ajo që është shumë karakteristike kur flasim për marrëdhëniet kaq të specifikuara që Evropa ka me Kinën, ka të bëjë me në një loj kuptimi me kontrastin midis shteteve më të rëndësishme të Evropës dhe disa rajoneve. Kina ka qënë për një Evropë të bashkuar dhe naturisht të respekton institucionalizmin e Europian, por në pikpamin e interesit ekonomik, politikat që zhvillon me shtetet veçandat të Evropës, pra të bashkësis e Europiane, por edhe ata që janë kandidat për si që është rajoni Balkanit përndimorë, të specifikoj interesin dhe të intensifikoj atë në varsi të reciprocitetit, të nevojave që kanë vëndet e rajonit, por në të një kohë dhe të ofertës që vjen për i kinës. Prezenca e presidentit të këshillit e Europian në Pekin dhe komunikimet e larta zyrtari që pati me krerët e kinës, në plasin naturisht për një tendencë për ta ngritur nivelin e institucionalizmit politik në mardhënje dhe në partneritet kuptot që Evropa në këndvështrimin politike bën me një lojë kujdesi dhe maturi, sepse kërkon të mos qedoj bi ato e kujlibra tradicionale dhe mbi, le themi, tangentet e njora të, të, politikës dominante në Evropë, por mund të konsiderohet dhe media në, në përgjithsi e vlerëson se vizita e presidentit dhe komunikimet që pati kërësish me presidentin e kinës janë një le të themi një platformë e rëndësishme e curisë më theshme të marrëdhënieve politike diplomatike në mënyrë të veçantë, por në mënyrë më përfituese atyre ekonomike dhe tregtare. Dhe ndërko këto takimet presidentit të këshilit e Europian ishin situash edhe te për të rëndësishme përsa i përket siguris globale, sepse në bisedimet e Shal Michel me krerët më të lartë të kinës u fol edhe për konfliktin Ukrajin-Rusi dhe Kina sigurisht ka shpreur hapur qëndrimin e saj kunder këti konflikti dhe ka bërë shpesh herthirje për qëtsimin dhe më mos së shkallzimin e ti, por në kushtet aktuale që konflikti e ndë e povashdon, si gjukoni do të ndikojnë këto bisedime? Mendoj që janë në disa qështje që nuk te i kalohen do të nga pozicionimi i palve. Dhe unë flasë të kryesisht për qëndrimin e Europian. E i është i afishuar, ka tjetër vlerësim dhe naturisht edhe gjukim, qëndrimi politik dhe institucional që vëndet e bashkësisë Europiane mbajnë për konfliktin në Ukrajin dhe ka një qasje tjetër më principiale, por në një lojpi pamje të ndryshme nga jo, që ka, sepse bashkimi Europian është i përfshirë në masat letemi në dëshkimore ose në masat kufizuse që i janë vendosur Rusis për shkakt të këti konflikti, ndërsa qasja e kinës është kryek e ndryshme. Por, ajo që është shumë e rëndësishme dhe mendoj se i shërben letemi mbrothësis mardënjeve mi disë Evropës edhe kinës, ka të bëj me ofertën për të qënë gjithmon principiale, që Kina pëthuaj se e potencon sa her artikulohen zyrtarët dhe autoritetet e larta shtetërore të saj, e kërkojnë këtë principë dhe prandaj betë fjalë që të rruet sovraniteti, të shprejnë qështje cilat janë të lidura pashpanshmërisht me kanonet e njora të së drejtës ndërkomtare dhe të sovranizmit në përgjithsi. Por, kuptot, artikulimi i presidentit të kshilit e Europian ka qënë parimor gjithashtu, i përmbajtur në disa aspektet ndryshme dhe i shprehur në mënyrë të vullnetshme për interesin ekonomik dhe tregtar që ekziston si një nga le të themi tangentet më të forta në kushtet e sotme, në ditën e sotme dhe në krizat e sotme që kam i midis kontinentit ton edhe Kinës shtetërore. Zoti Qipa, unë ju falenderoj për opinionet që ndatë në studion e analizë. Të dashërën miqën e sot të folëm për vizitën e në fillim të javës partë të djetorit të presidentit të kshillit e Europian Shal Mishel në Pekinin zërtar, takimet e ti me krerët më të lartë të shtetit kines, dhe sigurisht ndam mendimet me analistin Aleksandr Qipa rreth kësaj vizite. Ju falenderoj që qëndruat me ne, Miru takofshim.